Ky është klubi i mëngjesit çdo ditë nga ora 7 deri në orën 10. Un jam Blendi, kjo është Jeri. E, ky është Altini. Tini, po. Kemi Oltën atje. Ah. Edhe Lali që janë mbrapa. I. Okej. Shikom, çdo temë. Kemi mbetur në atë pjesë ku Altini hedh syt rreth e qark vendit dhe na tregon se çfarë ka shqetësuar në këtë moment. Yeah, oh, yeah, cowboy. Kjo është lajmi më pozitiv, duhet të thënë që kam lexuar gjatë gjithë këtij sezoni. Aleluja. Që... këtë sezon të gjatë, këtë sezon të gjatë, për 6 ditësh. Aha. Më në fund e kemi kërkuar me ngulm dhe do të rritet mosha e pensionit. Hey! Ja, një sekonda, që sa do të thotë kjo që do të rritet mosha e pensionit? Do të thotë që do punoj më gjatë. Do punosh më gjatë, pra. Si është puna? Deri tani mosha e pensionit ka qenë 65 vjeç. Pra ti dilje në pension 65 vjeç. 65 vjeç. Je gjatësia është 65 vjeç apo deri 65 vjeç? Po kush na mban punëve këtu deri 65 vjeç? Ore. Imagjinon të klubin e mëngjesit ti, un 65 vjeç. Mëngjesi të gjithëve. Ne sojm jeni mirë nga prostata. Qysh jo? Jo, dhe për 30 sekonda mund të ripërsërisim veten. Jo, një sekondë, një sekondë. Kujdes. Ë? Ha? Qa dhe iri? Qa dhua me i? He? Na mo na, e, dale, o, djalo, o, djalo. Kuelashun? Klab FM 100.4. O, jemi në Klab FM të. 65 vjeqen e duke bërë emisionin. Jo, po kjo është bërë jo parë syrë. Në bletë ola. Me më qëtësi. Me që kemi ardhë. A ju hengë tjere mi. Hajde vjohë emision se s'kam pika fej. Njeri do jetë gogja plak. Plak e hishme kështu. Por man do jetë mëngjes. Gjithashtu flak. Po, flokët flak. Po. Do të vazhdosh të lyre shiri? Në bërë 65 vjeqe? Jo, kam përshtypjen që jo. Tashi, kur, simbas kryeministrit që ka folur dje, me që do të rritet mosha e pensionit, 65 vjeç neve do të jemi këtu dhe do të kemi akoma edhe 5 vjet tjera punë, kam përshtypjen. Oh, deri në 70. 65 është tani për të dhënë asaj. Jo, nuk dihet se sa. Mund të thosë edhe mosha e pensionit është rritur sepse është rritur edhe jetë gjatësia, pra jo pa qëllim, se ju zduroni, jeni të padurur. Ma m'fal, m'fal. Ka qenë 70 vjeç i gjatësia, është bërë 78 vjeç. Tani 78 vjeç është bërë. Atëherë me 8 vjet rritet edhe mosha e pensionit. Është 65 të bëhet 73 vjeç. Ti dalesh me zonë vetëm prag të vdekjes. 5 vjet para se të vdesësh. Po, edhe mundësisht të vdesësh para se dalësh në pension, thënë. Kjo do ishte më mirë. Po ti je shqiptar i mirë. Idealja. Po si e ka justifikuar këtë ngritjen? Pse bëhet kjo? Jan fjalët e kryeministit që thotë shumë prej tyre dhe ka fjalën për njerëzit që punojnë, po, kërkojnë të rrinë më shumë. Në punë. Po, në punë. Ndaj dhe ne do vëmë indeksimet e zgjatjes së moshës. Shqiptarët kërkojnë të rrinë më shumë në punë, thotë kryeministri. Po. Dhe e ka mbytur fjalën e tij duke thënë kjo ka kuptim. Kjo s'ka hiç kuptim. Shqiptarët më vjen keq kjo. Do të rrinë më shumë punë, jo do vazhdo ti do ta, nuk do të ha pensionin që të shijosh ato vitet e pleqërisë. Ka kuptim që të punosh akoma, do të shfrytëzoj më qen. Ej, po këtu në Shqipëri, a e diti që ka një shprehje thonë egzosh pensionin? Po. Tam. Në njerëzit mezi prezin dalin në pension. Është urim. Qëhen ato të paktën 7-8 vjet pleqërie. Po. Me niprit me mbesat. Zotin mall. Është edhe kjo tjetra, në shumë profesione për shembull te mjekësia zakonisht ndodh, që këta të rinjt që duan të futen në punë, po. Ka është ai për shembull, po, kardiologu ose ku dëgjon. Kush? E kanë fjalën janë në mjekë. Kardiolog e di kush është? Po më Berisha është kardiolog. Jo. Me çfarë fjalë? Kjo ka kuptim. Ka kuptim. Që është kardiolog.